Në këtë edicion informativ të lajmeve ju do të keni mundësi të ndiqni. Banorët e fshatit Beçisht në qytetin e Tepelenës vuajn mungesën e ujit të pishëm dhe vaditës. Shumë familje kanë ndërtuar puse për të siguruar këtë të fundit. Rikthimi i procesit mësimor në universitete ende nuk është zyrtarizuar. Këtë e ka pohuar zëvendës rektori Jautana pranë Universitetit e Qerem Xhabeni Gjirokastër. Uniformat blu kanë vënë pranga një 55 vjeçar nga qyteti Kërcyrës, pasi ky fundi në gjendje të dehur me armë ka shkuar drejt një banese. Përshëndetje nderuar teleshikues të televizionit Channel 7, mirë se erdhët në këtë edicion informativ të lajmeve ku ju njohim gjërësisht me materialet e përgatitura. Banorët e fshatit Beçisht në qytetin e Tepelenës vuajn mungesën e furnizimit me ujë të pishëm dhe vaditës. Shumë familje kanë ndërtuar puse për të siguruar këtë të fundit, por gjatësinë së verës banorët janë në pritje të rreshjeve të shiut. Vite më parë në këtë fshat ka pasur ferma, ndërsa sot tokat kanë mbetur papunuar për shkak të mungesës së ujit. Banorët e fshatit Beçisht vuajnë mungesën e ujit të pishëm dhe ujit për vaditje. Shumë prej tyre e kanë ndërtuar puse për të siguruar ujin e pishëm, por në muajt e verës puse thajnë duke lënë banorët në mëshirë të rreshjeve për furnizimin e puseve për të siguruar ujin. Edhe pse vite më parë në tokat e këtij fshati ekzistonin ferma, në të cilat kultivoheshin shumë perime të ndryshme, sot këto toka kanë mbetur shkret dhe pa punuar për shkak të mungesës së ujit. Me shpezat tona, ku? Që nga Beçishti më bi. Që nga lartë? Po, që nga fshati atje kemi qenë, kemi patë shtëpi tona, ish prishëm, erdhëm këtu dhe ujnë e kemi ndirë vetë atje dhe kemi marandej bile me shumë debate. E kemi marë. Shvizime tona, kush pjetë më? Pa vaditur. Po që do mbillim ja? Që do mbillim me të keqë? Kush pjetë për ne më? Po kush pjetë ne vinë, vete për vota. Kush bëhet më për fshatarët? Që kur është prisur, ku ka më ujë? Kjo ishte e gjithë më vadite i kjo tokë tu. Kanali ishte aty lartë, ja, mbi të dhe kalot e vadite, ishte ferëm kjo këtu e tërë, në marja bujësore. Tani, ja, si që shini, në mëshirë zotit. Po në arashi, do ame, do pim, po sra, do rim. Dhe i blejmë, po patëm, s'patëm, do rim. Ne pishëm, kemi hapur puse, ato puset thahen. Kurse aty ekziston, atë groba tjetë, ekziston një buri, të cilin e kanë marë, thoj që janë pronarët ata, po nuk di që uj, ta ketë pronarë, se uj është në zot i lartë, edhe uj që është shetëror. Tani, pse atë uj më tha marë kjo lagja këtu, që kemi përbal, që nuk kemi ujë në përshpira. Kjo është arsyeja një, dhe për punë e tyre tokave, komplet të toka tuja, tu ka qenë vrasti rushit, u than pas viteve 90, për arsyeja e ujit. Kanali u prish, si që u prishin në muja, që u bëha tërë, duhet një kanal, duhet pompa që ka qenë ekzistusja, që ka qenë atje, të bëhet në fillimi ajo, dhe në skemë si vemi trokasin të kryetari bashkisë, i themi o kryetar në gjithë punë, se dhe i sa punë do gjithë, sa të në ashtu da. Të Pelena e shuar është. Duam të jemi vetë atyja. Unë jam sot 24 vjeqë. S'kam një vitë punët të hedhur, ne se ku do marë pension una. Ku? Duat tokëm që më ka dhenë ligjë 7501, të keme ujë, të punoj, të jetoj. Nuk duhet të bjetë... Nga komuna tani, nuk e di si mund. Ja, si tha i që me kone gjagjit. Iku gjagjit, ikën gjitha. Me demokracin bashkë, me nëherë demokracia të naroj, na pruri shumë të mira e na hoqi ujnë që ishte me i miri kur i tonë. Ujtë të pishëm, unë vetë personalisht ka me kamar që nga fshat i lartë, po që si lagje nuk ka, duhet është një burim aty lartë. Që ta kërkojmë prapë, duhet të kërkuar në bashkime një fjallë që të bëjnë një zgjidhje. Mungesa e investimeve në fshat ka sjell disa pasoja negative, siç është largimi të rinjve dhe rritja e papunësisë. Zonat rurale prej kohësh kanë qenë jashtë vëmendjes së qeverisë dhe pushtetit lokal.
Rikthimi i procesit mësimor ende nuk është zyrtarizuar në universitete. Këtë e ka pohuar zëvendës rektori Universitetit e Qerem Çabej në Gjirokastër, Jao Cana, i cili ka thënë se rikthimi studentëve në auditor nuk nënkupton kthimin e leksioneve normalisht, por një përmbledhje të gjitha mësimeve në formë konsultimesh. Pas rënjes së numrit të prekurve me COVID në të gjithë vendin, qeveria vendosi që studentët i rikthehen auditorve, por ende nuk ka një urdhër nga Ministria e Arsimit apo vendim zyrtar për këtë. Njoftimi bërë publik në media deklaron se studentët do t'i kthehen auditoreve. Zëvendës rektori i Universitetit e Qerem Çabej në Gjirokastër shpjegon për Channel 7 se rikthimi i studentëve në auditor nuk nënkupton kthimin e leksioneve si normalisht, por një përmbledhje të gjitha mësimeve në formë konsultimesh për t'u ardhur në ndihmë studentëve. Ndërsa Cana shtoi se janë marrë dhe po merren të gjitha masat për dezinfektimin e ambienteve të universitetit dhe përgatitjen e tyre për pritjen e studentëve. Atëherë si rezultat i uljes së infektimeve në qarkun ton, por edhe në tërë vendin, më në fund komiteti i teknikëve i japën dritën jeshile për të rikthyer pjesërisht studentët në auditori. Ne në fakt kemi marrë vetëm një njoftim verbal nëpërmjet mediave, sepse ende ministria nuk ka dërguar një shkresë të detajuar apo një urdhër për të hapur proces për të rikthyer studentët në auditore. Megjithatë, institucioni jonë, Senati, Rektorati dhe tëra institucionet e tjera kanë marrë të gjitha masat për të filluar procesin mësimor në auditore. Në fakt, këtë rikthim i studentëve nuk do të thotë rikthim në ciklon në pjesëmarrje në leksione dhe seminare të rregullta, por kjo periudhë do të përdoret për konsultime me studentët në auditore, me qëllim që studentët të njihen më vëllësisht me konceptet, ligjet dhe ligjësitë kryesore të lëndëve, sipas specifikave të tyre. Prandaj pedagogët për këtë janë të përgatitur për të dhënë një përmbledhje leksionesh dhe jo leksione të rregullta në të detajuar. Pra, që studentët të kenë idenë dhe të arrijnë të konceptojnë apo të përtypin të gjithë thelbin dhe njohuri bazë të lëndëve përkatëse. Pra, kjo është ideja. Ndërsa, përsa i ketë procesit të provimit, sidomos pra të sezonit të dytë, sezonit të verës, i gjithë sezonit do të zhvillohet në auditore. Për këtë nga ana institucionit tonë, janë marrë masa përkatëse, madje dje në një mbledhje të rektoratit, ku vendosë dhe o marrë masat paraprakisht, edhe në përmjet administratorit, të cilët duhet të merren urgjensisht me dezinfektimin e ambienteve, me marrjen e masave për të respektuar distancimin social, me qëllim që ky rikthim të mos ta kthehet në një krah dhe kthimin në një pandemi të rrë. Vështirësitë e studentëve në mësimin online duket se tashmë do të marrin fund me rikthimin e tyre në auditor. Megjithatë, edhe rreziku nga COVID në këto ambiente mbetet i lartë për shkak të grumbullimeve. Uniformat blu kanë vënë pranga një 55 vjeçar nga qyteti i Kërcyrës, pasi ky fundit në gjendje të dehur me armë në dorë, fishek në fole, gati për qitje, është nisur drejt banesës së një shtetasi me të cilin ishte konfliktuar. Gjendërhyrje së policisë, 55 vjeçari u ka drejtuar armën edhe efektivëve. Reagimi me njëhershëm dhe profesionali policisë parandalon një ngjarje të mundshme kriminale. Neutralizohet dhe pranguset 55 vjeçari, i cili me armë në dorë e fishek në fole gati për qitje ishte nisur drejt banesës dhe një shtetasi me të cilin ishte konfliktuar më parë për motive të dobta. Gjatë ndërhyrjes së policisë, 55 vjeçari u ka drejtuar armën punojësve të policisë, por fal ndërhyrjeve profesionale është neutralizuar dhe prangosur. Sekuestrohet arma e zjarrit Kalashnikov dhe krerave fishek luftarak. Në qytetin e Kërcyrës, shtetasi me iniciale SA, në gjendje të dehur pas një konflikti për motive të dobta me shtetasin AS, ka shkuar në banesë ku ka marrë një armë zjarri dhe është drejtuar për në banesën e shtetasit me iniciale AS. Shërbimet e policisë si rezultati kontrollit të territorit dhe informacioneve të marra në rrugë operative, se ky shtetas por qarkullonte me armë dhe mund të përfshihej në ngjarje kriminale, kanë ushtruar kontroll timtësishëm të territorit dhe si rezultat në afërsitë të qendrës së qytetit Kërcyr, kanë konstatuar shtetasin AS, i cili lëviste me një armë zjarri Kalashnikov me vete. Në momentin e ndërhyrjes së shërbimeve të policisë, shtetasi SA ju ka drejtuar punojësve të policisë armën të cilin e kishte me fishek në fole, gati për qitje. Fal profesionalizmit të shërbimeve të policisë, është bërë mundur neutralizimi dhe arrestimi në flagrancë të. Shërbimet e policisë kanë sekuestruar në cilësinë e provës materiale, armën e zjarrit automatik dhe dy krera me fishek luftarak. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor përmet për veprime të mëtejshme.
Bastri Buzo nga qyteti Libohovës me dy fëmijë po përballet me vështirësi të shumta financiare. Ai apelon për ndihmë derisa gjendja ekonomike e kësaj familjeje është rënduar akoma edhe më shumë pas ndërprerjes së ndihmës ekonomike nga Bashkia e Libohovës. Bastri Buzo, banues në Libohovë, tregon për Channel 7 se prej gati 2 muaj ishte gjysmë ndërprerë ndihma ekonomike. I ve dhe i pamundur fizikisht për të punuar. Kjo gjë faktohet lehtësisht nga dokumentet dhe ilaçet e shumta. Në shtëpinë e tij gati të pabanueshme jetojnë edhe dy djemtë e tij në moshë minorene, të cilët marrin një pension prej 18.000 lekësh me të cilin të përballojnë muajin. Ai son ndodhet i braktisur dhe i lënë hares nga qeveria dhe pushteti vendor siç pret dhe vet ai, dhe vetmja gjë që e mundon është sigurimi i ushqimeve për fëmijët. Ndërprerjen e ndihmës ekonomike justifikojnë punonjësit e bashkisë për mos deklarimin 3 mujor, por sipas zotërisë në fjalë, nuk është kontaktuar asnjëherë. 2013 në ditë ruaja Gjela vetën me të 5 fëmijët, shumë keq, në një ndim nga këta nuk kanë parë, nuk këta vetë me mashtrime, me këshu. Bëra dhe këto dokumentat, e fëmijëve që ashtu ka fituar 18.000 lekë në këto. Tani kam 2 djemë, janë në shkollë, jam ankuar dhe për këta me se ti ushqeje, me se ti bëj këta. Po ja, ashtu, për të madhin thot nuk i takon se është për punë. Po është në shkollë, thashu, se kam thënë bashkë këtu, është në shkollë. Kam bëshën bashkën 18 vjeç djalë? Jo, si kam bëshën. 18 vjeç nuk kam bëshën, i pa aftë jam realisht. Nuk punoj dot. Unë jam i risë mërë tani, më ku... Që bëja në e keqja se duha të ha, ata janë në shkollë, duha në bëndë hanë ata. I kam copë, thëmit. Me në shkollë të rritur dhe ata, se shti bëj unë. Edhe s'po kanë këtë jergje për gjigje akoma. Se e bërra dhe të... Shle, në e keqja tani, sa të mundem, nuk... Sa të jemi këmë së planë... Në e keqja e bërra dhe ato punë. Këta i kanë ndorë tëra. Nuk, këta talen. Këta talen me popullin, këta talen me njerëzit. Këta janë... është shumë keqë, nuk... Nuk e di si do... Ja. Ja, bjeri murit me kokë nuk gjenë... Kam që bëjë, me këta nuk zgjidhe, nuk ka zgjidhe, nuk... Këta janë mashtrusa. Këta janë hajdu të atër, nuk... E në këshu, nuk... Nuk e di... Zgjidhje nuk kam i me këta. Jam më vrerë që të dreta, do si... Si... Nuk... As edhe unë nuk duat i sho. Si fitira, nuk... Vetëm për gënjeshtrat. Atë që bën, atë që bën, bëj, atë që se bën, më mirë thua se bëj, edhe di të mbledh mendjen. Po dhe kështu të mbaj varu kështu, jo sot jo nesër, jo sot jo nesër, jo jo, nuk. Sipas Ministrisë për Punë dhe Mirëqenie Sociale, rreth 70% e popullatës në Shqipëri janë të papunë, 40% jetojnë në varfëri, 15% prej të cilëve në varfëri të skajshme. Në Gjirokastër, kënga polifonike është duke u promovuar pas krijimit të teksteve të reja dhe përfshirjes së fëmijëve në grupe polifonike. Përfshirja e tyre si pjesë e grupeve polifonike sipas muzikantit Gentian Selfo është një qasje shumë e mirë ndaj kësaj trashëgimie. Në Gjirokastër, kënga polifonike është duke u promovuar përmes krijimit të teksteve të reja dhe përfshirjes së fëmijëve në grupet polifonike. Njëri prej mjeshtrave të polifonisë, Arian Sheu, tregon se nëse UNESCO nuk do ta kishte njohur dhe mbrojtur, pak do t'i diej vlera. Sot ai shpreson që polifonia të përdoret si aset krahas trashëgimisë kulturës dhe natyrës. Jam shumë krenar që po më mini për këtë pjesën e këngës time, kaq vjeçare, 43 vjeçare, dhe kam kaluar polifonin në folk dhe sot diskutoj që kam bërë një klip me këtë vajzën e mrekullueshme talentet që ka prur profesori Gentian Selfo dhe po ja le trashëgimi të le një kujtim në moshin që kam dhe unë prekem në këto gjëra sepse e dua shumë. Kur këndoj këngën Labe, sujtë më mbushen me lotë. Ki është gjikimi gjithë karierës time dhe unë kam besim se kjo vajzë do është talente. Bravo atje që ka ushtruar dhe që ka mësuar. Përfshirja e fëmijëve si pjesë e grupeve polifonike është sipas muzikantit Gentian Selfo një qasje shumë e mirë ndaj kësaj trashëgimie.
Polifonia dhe njohja e mirë e ritmit është diçka që i zbavit fëmijët dhe një mënyrë e mirë për të evidentuar talente. Sot, nga gjithë krijimtaria ime kanë veçuar një krijimtari të re, duke ja dedikuar këngëtarit polifonik, zotit Arjan Sheu, i cili është korifea e këngës polifonika, e këngës slabe jugore. Në bashkëpunim me familjet e qendrës kulturore të fëmijëve Fado Berberi dhe në mbështetjen e bashkisë, solla këtë prurje, këtë motiv për të trashëguar brez pas brezi këngën polifonike. Kuptohet të moduruar dhe me zërat fëminor, duke kënduar një fëmijë i vogël që është talent, një Laura Bao, veç gjithë fëmijëve të tjerë që i kemi me zërat shumë të bukur dhe zëra me karakter të ndryshëm fëminor, janë gjithë talentuar për mendimin tim. Dhe kënga titullohet Kënga na lindje në zemër. Besoj se do jetë një këngë që populli ta presi këngëshëm dhe bukur, sepse është një motiv i veçantë në bashkëpunim polifonia në trashëgiminë kulturore brez pas brezi në botën e fëmijëve. Interesi më i madh është që fëmia e pëlqen dhe kërkon ta trashëgojë brez pas brezi dhe këngën polifonike. Dhe këtu duhet të qëndrojmë që çdo brezi t'ia kultivojmë këngën polifonike, e cila është tradita e këtij qyteti. Dhe besoj se dhe UNESCO e ka mbështetur, besoj se dhe gjithë turistat që vinë në qytetin tonë Gjirokastrës, e dëgjojmë me shumë kënaqësi këngën polifonike edhe nga grupe të ndryshme, sepse ne kemi shumë grupe të ndryshme në qytet që këndojnë këngën polifonike. Eventet e verës, megjithëse do të jenë shumë të kufizuara në pjesëmarrje për shkak të masave, do të arrisjellin polifonin në qendër të vëmendjes kombinuar me zërat e fëmijëve. Artistët e vjetër dhe të rinj po përpiqen të krijojnë ndërthurje mes polifonis, këngës qytetare dhe folklorit koreografik. Përfshirja e vizitorëve për të bërë pjesë e grupeve të këngëve dhe valleve do të jetë e veçantë e këtij sezoni. Ndërthurja e muzikës si dhe realizimi klipit që po kryhet është edhe një mundësi e cila promovon bukurinë e Gjirokastrës dhe vlerave unike që ka ky qytet. Prokuroria e posaçme antikorrupsioni ka kërkuar gjykatës së lartë të lejojë rihetimin ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu për çështjen e Gërdecit, i pushuar në vitin 2009 nga Kolegji Penal për shkak të imunitetit parlamentar. Prokuroria e posaçme antikorrupsioni ka kërkuar gjykatës së lartë të lejojë rinisjen e hetimit ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu për çështjen e Gërdecit, i pushuar në vitin 2009 nga Kolegji Penal i saj për shkak të imunitetit parlamentar. SPAK argumenton në këtë kërkesë se kufizimi për hetimin e zyrtarëve të lartë nuk ekziston më, duke mos përbërë më pengesë për hetimin e ish-ministrit. Shkak për rihapjen e hetimit është kërkesa e shtetasve Feruzan Duraj dhe Zamira Duraj, trashëgimtar të viktimës ED, i cili ka humbur jetën në moshën 7 vjeç me objekt ndjekjen penale të shtetasit Fatmir Mediu, ish ministër i mbrojtjes së Shqipërisë. SPAK argumenton përmes një njoftimi zyrtar se shkaku ligjor për të cilën Kolegji Penal i Gjykatës së Lartë me vendimin e datës 14/9/2009 ka vendosur pushimin e çështjes penale ndaj shtetasit Fatmir Mediu. Si rezultat i ngjarjes së rëndodhur në Gërdec në vitin 2008, u shkaktua vdekja e 26 personave, plagosja e rënd e 27 të tjerëve, si dhe plagosja e lehtë për 109 persona. Po kështu, kjo ngjarje solli pasoja dhe dëmtime të pasurive të ndryshme në total në vlerën 2.2 miliard lek, duke përfshirë pasuritë shtetasve dhe pasuritë shtetërore e publike. Në këtë moment e ju njohi me disa nga zhvillimet kryesore të ndodhura në vendin tonë për gjatë ditës së sotme. Biznesi i vogël dhe i mesëm ka qenë më i penalizuar nga bankat e nivelit të dytë në vend për sa i përket kreditimit. Banka e Shqipërisë ka publikuar një raport për 3 muajt e parë të vitit 2021, ku konstatohet se bankat kanë shtrënguar kriteret për dhënien e një kredie, si në aspektin e interesave, procedurave, ashtu edhe të kolateralit. Kjo situatë, sipas bankave, u ndikua nga perceptimi mbi rrezikun lidhur me situatën ekonomike, si edhe mbi aftësinë paguese apo gjendjen aktuale të bizneseve. Zgjatja e periudhës së pandemisë së bashku me pasigurinë rreth saj ndikoi direkt në shtrëngimin e standardeve të kreditimit këtë tremujor. Megjithatë, situata nuk është e njëjtë për kreditimin ndaj individëve. Sipas vrojtimit të Bankës së Shqipërisë, kërkesat e individëve kanë qenë më të larta për financimin e konsumit dhe blerjen e banesave, një fenomen ky që tregon ndër të tjera edhe vështirësi financiare. Ky segment i kredisë nuk është prekur nga pandemia.
vetëm për blerje banesash, rritja rezulton të jetë 9.2%. Si pas statistikave të kreditimit në 2 muajt e parë të këtij viti, rezulton se ka pësuar një ulje me rreth 20% edhe nëse e krahasoj me vitin 2019. Si për marit private, kanë marë vetëm 15.8 miliard lek ose 128 milion euro, ndërsa sektorët me ulljen më të madhe janë transporti, tregtia dhe buqësia, që gjithashtu janë sektorët më të dëmtuar nga pandemia gjatë vitit 2020. Problem betet fakti që edhe për tremëjorën e dytë të këtij viti, standardet e kreditimit për bizneset priten të mbeten pothuajse të pandryshuara. Kjo nënkupton që ekonomia shqiptare do të vijojë të jetë ndikuar nga pandemia. Bankat gjykojnë të aplikojnë standarde të njëjta kreditimi mbi kredit për bizneset e mëdha, si dhe për të dyja kategoritë e qëllimit të përdorimit të kredisë, atë për investime dhe për mbulimin e nevojave për likuiditet. Ndërkohë, standardet e kreditimit për bizneset e vogla dhe të mesme priten të lehtësohen disi. Izolimi nga pandemia nuk i ka ndalur kërkesat e shqiptarëve për t'u larguar për një jetë më të mirë. Sipas të dhënave të Eurostat, gjatë vitit 2020 rezulton se Shqipëria ka numrin më të lartë të qytetarëve që kanë kërkuar azil në krahasim me vendet e Ballkanit. Në total janë rreth 5000 aplikime që janë bërë pavarësisht situatës së rënduar nga pandemia, ndërkohë që vendet e tjera në Ballkan nuk kanë më shumë se 2000 aplikime. Pas shqiptarëve renditen serbët për një kërkesë azili me rreth 1700 të tilla, më pas bin kosovarët dhe Bosnjë-Hercegovina. Maqedonia e Veriut është një ndër vendet me numrin më të ulët të qytetarëve që kërkojnë të largohen duke aplikuar për azil. Por në cilat shtete kërkojnë të shkojnë shqiptarët? Sipas Eurostat, Franca ngelet vendi më i kërkuar me rreth 2000 aplikime. Më pas renditet vendi i fqinj Greqia me 1000 aplikime dhe më pas vjen Gjermania dhe Italia. Në vitin 2020 ishin në total 416.000 aplikantë për herë të parë që aplikuan për mbrojtje ndërkombëtare në shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, me rënje rreth 34% krahasuar me vitin 2019 dhe me 21%. Krahasuar me popullsinë e secilit shtet, numri më i lartë i aplikantëve të regjistruar për herë të parë në azil në vitin 2020 është Kipro, ndërsa numrat më të ulët u regjistruan në Hungari. Në Shqipëri, në spitalet shtetërore për 2020-ën janë trajtuar 270 personel mjekësor dhe jo mjekësor me bonus për COVID-19. Vlera e këtij bonusi për çdo mjek apo infermier ka qenë 283.000 lek nga 636.000 lek që ishte parashikuar. Fondi i shpërndar është në vlerën e 76.472.000 lek. Për bonusin prej 636.000 lek për 270 mjek dhe infermier, Ministria e Shëndetësisë kishte parashikuar të dispursonte rreth 132.000 lek. Të dhënat bëhen të ditura në raportin vjetor të monitorimit të Ministrisë së Shëndetësisë për vitin 2020. Në po këtë vit, kostoja për dhënien e bonusit për një mjek apo infermier të dërguar jashtë vendit për shkak të pandemisë nga COVID-19 ishte 307.000, sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë. Për vitin 2020 në Itali janë dërguar 60 mjek dhe infermier në ndihmë të situatës së përkeqësuar shëndetësore në shtetin fqinj. Shpenzimet faktike për dhënie bonusi janë 18.4 milion lek. Në fillim të pandemisë, Ministria e Shëndetësisë parashikoi të shpenzonte 30 milion lek për dhënie bonusi nëse do të dërgonte 1150 mjek dhe infermier jashtë vendit. Parashikoi që kostoja për njësi sipas planit të rishikuar të ishte 26.000 lek. Në total, bonusin e COVID-19 me vlerë 283.000 deri 300.000 lek e përfituan 330 mjek dhe infermier që shërbyen brenda dhe jashtë vendit. Totali i fondit të shpërndar ishte 95 milion lek. Një vit më parë, në muajin prill, në Itali shërbyen 60 infermierë dhe mjek shqiptar. Grupi i parë prej 30 mjekësh dhe infermierësh shërbeu për një muaj në spitalet e Brescias, një akt solidariteti që u vlerësua nga shteti italian. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ të lajmeve. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen që na kushtuat dhe ju kujtoj se për ngjarjet më të fundit mund ta vizitoni në faqen tonë të webit channelvisitat.net dhe në kanalin e YouTube-it RTV Channel 7. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.